A thua zemër po të mungoj, dhimbjen time ta shëroj e mos të harroj. Sonte dua ta kuptoj, a thua zemër po të mungoj, dhimbjen time ta shëroj e ty zemër mos të harroj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, jetën time ta jetoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, dorën tënde ta shtrëngoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, jetën time ta jetoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, dorën tënde ta shtrëngoj. Sonte dua ta kuptoj, a thua zemër po të mungoj, dhimbjen time ta shëroj e mos të harroj. Sonte dua ta kuptoj, a thua zemër po të mungoj, dhimbjen time ta shëroj e ty zemër mos të harroj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, jetën time ta jetoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, dorën tënde ta shtrëngoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, jetën time ta jetoj. Vetëm 5 minuta, vetëm 5 minuta, dorën tënde ta shtrëngoj. Vetëm Faleminderit shumë, zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'juaj në Odeon. Mirë mbrëma, Naim. Mirë mbrëma, Mihrije. Mirë mbrëma të gjithëve ku do që ndodheni. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptar, ku do që të jeni e nga do që të jeni. E ja ku jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, jemi këtu në Odeon, Radio Televizionin 21. Odeoni juaj vjen i ngrohtë në këto ditë të ftohta të janarit, që sigurisht që pritej, e kishim menduar që ta shtyjmë edhe për pak, por megjithatë sigurisht që elani i të gjithëve atyre që e realizojnë këtë spektakël ishte që të vazhdojmë me punën, kërkesat ishin të pafund dhe si të tillë ecim tutje bashk me spektaklin tuaj në këtë skenografi tër glamur që është dorë vendore. Dhe ja ku jemi. Dhe ja ku jemi, jemi bashk, jemi me tër elanin tonë, me energji pozitive. Do të kemi shumë çka sonte, do të kemi gjëra të bukura, musafir të veçantë, do të kemi humor, këngë e shumë çka tjetër. Le t'i falenderojmë nga zemra gjithmonë ata që janë suporti ynë i fuqishëm, me mbështetja jonë e mirë, sponsorët tanë. Artistët tanë të humorit do të vinë me gjëra të veçanta e të bukura, këngëtarë të ndryshëm do ja thojnë këngës, e kështu do të jemi në këtë të shtunë bashkë në mënyrë që nesër në mëngjes të dielën t'i hapim përsëri sytë me spektaklin tuaj të përhershëm, të cilin e realizojnë një armatë të tërë. Dhe pa humbur kohë, buja ka buja. Pa me të gruja na e? Tash në bo dy Rahim Struja, po sonte vjen veç Rahim Struja. Kesh. Nuk më le hapësira s'mu ul. Niki, mrama, mrama. E, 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 ftoft pak, a? Për hajr. O, hajr paç faleminderit. Për hajr, bobë që u krytën zgjedhjet. O, hajr paç mirë u bo. Shyqyr. Jena shliru në em. Edhe? Qyre zgjedhjet u krytën, fitoi kush fitoi, Po? Vudhi kush vudhi. Qëta që keni? Ha? Vjedhi kush vjedhi. Ha! A më shel kjo punë, bile? Jo, halo në time. Jo, jo. ma, ma, ma. Po thojnë, po thojnë tash kështu. Ha. Kanë dasht me vjedh në emrin tim që imazhin tim me dëmtu. Ha. E mos me pas zbulu, Po? ky për deputet ish betu. Në bol, betuhem. Si deputet i parlamentit Kosovës, që dhe letrat e toaletit kom i vjedh. Jo! Qysh dhe letrat e toaletit? Po, bo, po, ai që t'i vjedh letrat me shkrunja. Po? Ai t'i vjedh bardha pa shkrunja dhe ma letë. Se i vyni, merr me paketi që në të shpia. Merr i grushtin i që aty në Ha, tjenë. ha, ha. Po, na jem. Ai, boba jam, s'po më gën. A s'po të ngën baba? Thash, o, bob, këta kanë me numru halo vota. Po? Që u bob, se dhe 2-3 muj ditë s'kena vakt, i hypëm kerrit, shkojmë Gjermani, punojmë një 3 muj ditë. Edhe. Këno që më nëjmë, dhe kush është Gjermania? E, e. Kur janë si baba. Ha. Gjermania djali jem, nuk është si për në para. Gjermania djali jem, ka kriz nuk ka pare. Me vajtime e talava. E mëre, bob. A di kush është Gjermania, o në e më bozë. Fuqia katërt në botë. He he, po Gjermania. Tha në Gjermani nuk ka punë. Në Gjermani që është mëngjes, ose je në punë, Po? ose je tu mendu për punë, Po? ose je tu bo gati me shku në punë, Po? ose je tu kthy prej punës, Ha? ose je tu flejt, Po? se ki mu qu me shku në punë. E krejt. O, na jem, rrëft Gjermania, Rrnoft. mas Amerikës. E. A, po di më lari. A, Amerika, pa Amerika, o nuk o të ditë ku me prek. S'di pse s'kem Grenlandë edhe na. Pa, ke po, po shkon për me Grenlandën. Ha. Po hajde me në neve. Që ku je Që këtu? ku jem? Me në neve, o na pështën, në jem, na pështën. Ha, ha, ha. O, jem kom budall, se ngësha profesorin e gjermanishtës në shkollë të mesme. Pse çka theke? Më theke, o Rahim, mësoje gjermanishtën se ka më të dasht herë dë kur dë. Po? Unë shkojsha mësojsha, Ha, ha. Sa jo? fitness, A fitness! Unë tute! i ngrisha sojlët. Ha, ha. Ai theke, alles klar fitness. Fitnessit bën të furt, Po. po tutën e qenit nuk ta hi. Jo. Stash ma zgjedhjeva, di që ro burë. Ha. Ro burë na em. Dula jashtë njeki një farë qeni. A pe të kishë nëzonë pa pregadit. Oh. S'kan qitë krypeq. Po, po menum që krejt verë po merre, qa më? Po i thash ku e keni krypën. Ha. Ka pas në streti morë me qitë. Në sreti? Unë kishë në streti aj që ka fitu të nderit. Po? Ju, thaj në streti që bën kështu. Po, në Dubai. Aj restoran, apo e ka pas morë me qitë krypën. E kam shel. Ja shkri këtu. Po e ka për buzën a se gjujti krypën për titit kat. Ha. Gjujti madh është. He, he. E, na em, dimri ftoft. s'po Edhe dëruar. marrë pare të vjedh, tha tani që. Qysh jo, na em. Dimri ftoft. Po. Po të kallzoj dimri shumë i ftoft kam me Shumë, morë, edhe është të morë. Fiks. Strek mi dur. Po e ka kohën. Shkenca ka vërtetu. Burrat quhen 25 herë notën. Po dhe, qohen, se shkojnë... Jo, një mlu gratë. Ah! Një mlu se gratë janë ndishme, dhe të më Po, na em. po, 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 po. po. Edhe qashtu piqa ti qenit jëm hi shpe. Si jëm hi shpe, na em. Penini zotë të bërtit baba. Ha. Të lutem, mos më braktis. Ho. Të dua shumë. Ho. Hina në sallën. Nona kishit kryte baba qëtu. Po? Baba e krujke. Ha. I shkon të ja për këti serialin. Ti të menu tjetër se. A the qa u bo? O, na e më kështu po përlohen. Ha. Kur u qu nona ta kështu. Kur ja ka nis Çka baba ta me kënu. kështu? Këmishën. Aha. Kur ja ka nis baba. Tu kosh ky e këmisha të gjini, ka dol njona në shesh, o, e pa hiri. Aha. Nona e sinqert. Jo, ti njeri ty betim është për taku. Jo!